Mirë mbrëma, përshëndetje të dashur shikues të RTV Dukagjinit, për shpresoj që ju ka mirë, me disponim me energji që shtu që shena edhe na sot krejt të vallëzu, me disponim të mirë, e uroj që keni pas një ditë bukur, shpresoj që edhe për gjatë 20 minutave në vazhdim në kuadrët e emisionit pa tekst, do t'ju sjellim veç disponim edhe muzikë të bukur e arktem. Unë jam Donika Hyseni dhe kjo është emisioni pa tekst, ku neve na jepet mundësia të jemi nga hëna deri te ejtën për orës 19 bashk. Me mu sonte është, si gjithmonë tjetër, Eptan, DJ, producenti jon, kolegu im, shoku im, e vladim. Tu e bune vetën, diqka tu t'inglu dhe ma e vjetër, pa pik nevoje. Falenderoj Mariana Devan nga butiku Merima, e cila edhe sot është për kujdes për këtë veshje time, po mduket sot po dokna taman Donika, me patika, me një veshje ma sportive, edhe qka do ashta mi ju thonë tjetër, do ashta mi ju tregu që i kom dy super mysafir të cilët mi jepin energji të mirë, jënë gjithmonë për me sjell atmosferë, por edhe me jep qatë energjin që na gjithmonë e kërkojmë. Unë e kom kënaqësinë që këtë studio sot do ndoj me Gjemil Gjini dhe Arben Aslanaj. Mire, se qaftu bo, ragatoni, ju lutem. A pishe sa casting vënë, edhe djali nuk ka shumë vjetë mas meje. Pa edhe kure do ndikon si vlot vogël edhe pidash një stej për të mua dhe i ku e vlat, bre. Si që thujnë këta birë. Birë. Ose mam. E vladin e bukur e ki? E vladin, aaa. Ka njës me morë, që ka me shu, Pare të e ka dhone? Ja vash, 5 lejt, a ke? Ajo ko mirë. Mirë, super. Unë e di që ju dët jeni shumë aktiv, e di që shumë projekte i bëni të përbashkët, po qka është diqka që e bën edhe ma të veçantë shoqnin e juj? Shoqnia, sinceriteti, dashnia ndaj muzikës, edhe ajo normalisht që edhe jena gjithmonë vetë-vetja. A ka ndë një zhanër që te pëlqen? A ka Gjemil ndë një zhanër që te pëlqen, po që Arbeni nuk e favorizon as fak? Zhandër, po. Belly dance. Qëto kongë që këmë në qukë. A po, ja, nuk i Arbeni në dhjet. kena multi. Multi. Gjithë shka i pëlqen, së është. Super. A ira gati për lojën e parë? Po, bre. Yes, loja e parë varet nga e vladi. Kena mu buhur, e vlad. Tani, ti garusi një Arben, garusi 2 Gjemil, e lëshon instrumentalin ti dush me aqëllu, unë dhe Gjemili nuk kemi drejt me fol. Njoni i dyti. Yes, shkojnë. Se kena pun me ndë një Luana, diqka tjetër tash pe bledve. Ta një horoskop Luanjëm. Më mduke ta është një artiste Eptan e cila qëta është moshën 60 vjeqare, po duke si mi pas 20. E më një kongën video. A pide kush shpeknan? E më një skedi. Na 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 na, for a very first time. Na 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 na. Unë e di. A ti një mëj, e kom shok e kom. Hajde një më Arben ses. Madonna. Like a virgin. Yes! Ajo For a virgin very në vetë. first time. Niki. Yes. Madonna, më duket edhe i ke lype këtanit Madonën edhe qëre që tanë. Jo, i thash ashtu. Okej, tash 50 që kema këthjet, ideal. Instrumentali i radhës është cili Apo, aqëllon i pare, Okej. është vitu si kësaj lojas. Hajde. A bon volum pak? Unë, po, në volum pak nëse bën studio.
You can dance. Aba, bravo! E ti. Yes, okej, bravo. Thank you, Eptan, faleminderit shumë. A fitova unë? Fitove luajën e parë. Kom qef me fitu e din, kjo që jam kështu. A je? S'moni, qka? Kom qef me fitu! Okej. Loja e dytë është unë ta jepi ty një fjallë dhe ty duhesh me ma këndu një këngë e cila brenda tekstit e ka qatë fjallë. Për pak sekonda, e njëjta vlen edhe për ty. Fjalla e parë, Arben, që shkon për ty, është shio. Shio? Shio. Shiu. A shiu? Shi. Shiu në Tiranë. Hajde, me di që të këngë. Shiu. Shiu në Kongë Sabri Fezullahu. Knoje. Shiu, Tirara. Jo be që shfarë dingë që sak. Merma. Shiu në Prishtinës. Gjemil, fjalla për ty, shoki je. Hajde, orë në ta Që shojmë. ty duesh me gjithë brenda tekstit. është. Ajo. Unë e përdi. Doja të ishe ajo. Sjelu. Unë e një Shumë valë. faleminderit qaq, gati ke kënu këngën, nuk di që shko me prim Ajo. në montaj. Ecën rrugën, ajo. E dhe vanove me në katër mure me neon. Super këngë është për dryshe, shumë e mirë. Tash është fjalla e fundit, A cili e fitova, qëllon fitova jo? që to pove që luajnë krejt jo. Unë jam për parësi, sa për Tash info. është fjalla e fundit edhe kush ja qëllon fjallës të fundit i pare që e këndon këngën, është vitusi i kësaj lojës. Okej? Fjalla e fundit, okej? Fjalla e fundit. Diçka më kujtu që tash një këngë. Okej. A jeni gati? Gati, bre. Unaza. Unaza. O, a din me konë Unaza popullore me me këngë. Unaza. Moj Unaza. Moj Unaza. Edhe para dhe fundit, kështë mund në shpeshti edhe në fundë dhe fillim. Qafna i more. Qafna i more quna të beqar. Jo, Bravo. beqar. Edhe që të loje fitove. Për dryshe, është loja e fundit për sot një super loj ku ju keni me hi brenda kabinës, e keni tekstin për E që tash kime poti. E keni Po. tekstin për balë. Dhe momentin që bo teksti blur, që nuk shihet mo, ju duni me Me vazhdu. vazhdu vetë tekstin. Nëse nuk e din, Gjemel, Okej. dënimi shkon për ty, por nëse ti e din vazhdimin e tekstit, Dënimi shkon për ato. dënimi shkon për ato, e njëjta ndodh. Edhe në fund të keni një duet. Dret me këta. Po, S'ma zhjetën e femë, po këto dret. që ku jo mone inspirohu këto tani, vazhdo Okej, këndo me ta. okej. Jena gati? Gati. Hajde shkojmë. Jemi bashkë në pjesën e fundit, në lojën e fundit të emisionit Pa Tekst në RTV. Duka gjeni Arbeni apo Gjemili, cili ka me fitu në idenë më të vogël nuk e kom, neve na mbetet me pa nëse kanë me ditë vazhdimin e tekstit. Për ndryshe, Qushta dhe Arbeni nuk është ferë sepse Gjemili ka ardhë, veç këshireni me qa ka ardhë. Me qfarë përshiri ka ardhë, ej. Do me thonë, si kur ta epe në për darsma në kere, i përgaditur. I përgaditur, loqë. A jeni gati? Startojmë me ty, Arben. Teksti del në ekran, momenti që largohet tekste. Nëse nuk e dën vazhdimin, do të pësoj dënimin. Nëse e dën vazhdimin, dënimin e merë Gjemili. Suksese! Let's go! Që ta Gjemili e din. When you're in the start to play, dance with me, make me sway, like a lazy ocean out to shore. Hold me close, sway me more, like a flower bending in the breeze. Bend with me, sway with me, with a dancing and inclined with me.
Stay with me, sway with me. Da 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 da. Oh! Vjen kaq. E prita se që shkojshë me qëfar ritmi këngën suaj, tash jetu e ditë vazhdimin e tekstet. Ta jepim një pallon ma vonë për syza, më vjen shumë kaq. Këqëra, bra! A je gati? Yes! Hajde, shkoj me këngën e dytë, ose kënga e parë për Gjemilin, të shohim se kush do e fitoj këtë loj. Wow, sad. Birds flying high. You know how I feel. Sun in the sky. You know how I feel. Breeze drifting on by. You know how I feel. It's a new dawn. It's a new day. It's a new life for me, and I'm feeling good. I'm feeling good. Ale qësh më këshër ke mu, këshë me të me ku koqita që tash. Me hile? Me hile? Qëra? Me hile që ke marrë peshkimin me vete. Okej, menova që Qysh si më laqe 2 javë ditë. Aj, perfekt. Mendova që kime ditë vazhdimin e tekstën, se qasi energjia dhe të si Arbeni. Është duhet i radhës, kur shkruan 1 jetë, kur shkruan 2 jetë Gjemel, kështu që jo, ka raste ku ju shkruan edhe 1-2 ku e keni duetin e përbashkët, vazhdoj me këngën e fundit për sonte në pa tekst. Hajde Gjemel. Colla hyllë berin ktheva hyrano. Kur ja pash manzerën varur, ja lava me lot. Mose qaj me lotoj zano, mose qaj me lot. Se shkoj vitit par mojzano, por si di kaso. Edhe unë e dita, pse? Se ki dit, ja. Dyshi dullat. Nëse kjo e dhe vazhdimin e tekstit se dyshi kja. Po dyshi kja kjo. E dita dhe une. Po ajo ke pjesa e ti nëse kjo e dhe të dënosh. I'm sorry, mos u i vnoni me mu, këto e regullat të lojës. Faleminderit shumë. Arben Aslana i Gjemil Gjini, e janë të unë të lutëm. Ky ishte emisioni pa tekst për natën e sotme. Mundeni me gjithë gjitha emisionet në kanalin tonë zyrtar në YouTube, si dhe në TikTok, Instagram, Facebook të RTV Duka Gjinit. E pëtan, faleminderit shumë. Kolekt mi të dashur që jeni këtu, faleminderit Gjemel, Arben, faleminderit shumë. Faleminderit shumë, ju prifte mbara knacime ju pas gjithmonë në studio. Faleminderit shumë, faleminderit. Të dashur shikues, deri në takimin tonë të radhës, shumë putje. Ciao!